do të vazhdojmë përsëririje edhe në programit. I kemi dy djem të rinë që vinë nga kul me rënjë të thedha dhe histori dhe krenari. Nga të troje kutrimëria, urtia dhe bëjaria janë ullur këmbëkryq në dërshekoj. Por këtyre vëdhezërve të ullur këmbëkryq në sofrën e Dukagjinit, do të na sjellë një këngë të butë. Mirë se keni ardhur në sofrën e Dukagjinit për herë të parë këngëtarët Marsit dhe Mirsad Biga. Përsi të bolit taj a fjonin mos harrojnë.